Peshkimi ka qenë një ndër pasionet dhe profesionet e hershme të shkodranëve, me të cilat shekuj më parë kanë jetuar dhe mbajtur familjet dhe ekonominë. Duke qenë pranë liçenit, ky profesion ka qenë i preferuar për shumë vite me radhë. Kohët e fundit, me ndryshimin e formave të peshkimit, shumë specie janë dëmtuar duke rrezikuar edhe zhdukjen e tyre. Mundësit tona në takimet që bëjmë me peshkatarët, mundona me tregu gjuhëtinë tradicionale. Profesionale, tradicionale, njërë që të zhenë breznit e vjetra dhe të lenë breznit e reja. Kja kërësore në peshkim, Se po shifën shumë specie, po shduken për shemë gjunsa një specie autoktone që a zonë me mira kintal, 3-4.000 kintal vjet, s'ka peshk me gjunsë me hangër. Krapi po vjen nga anë të nërishme zdi se nga vjen origina aty një që të rektohet, me qënë se në liqeni Shkodrit nuk zëhet në sasi të duna që të përbaloj nevojat e kërkes që ka populli Shkodrit, se populli Shkodrit se vjen nga anë të nërishme, kjo është për që ditë dhe nuk është një gjo kërejt e mirë kja punë. Më nëjë se menagjimi është kërësore. Për menagjimin duhet me folë shumë, që s'është në ushtë të momente, menagjimi ka të bëjë shumë. Është një ekosistem shumë i larmishëm, me i faunë, me florë, shumë në veçanë për rritjen e peshqeve autokton, që menoju nuk po menagjohet mirë. Unë ditë thëmë këtu që një specialist peshkimit nuk ushtron aktivitetin e ti në fushën peshkimit. Kjo është një emet nga dikasere qënore, nga ministeria, bujësis, nga e cila më varet peshkimi, po ashtu edhe autoritetet lokale duhet të ushtojnë një presion të tjilë që të bëndi qka të menagjohet në, dhe më thonë, në mënyrë të qënrushme peshko, të kemi sot, po të lame edhe për ditën, vitin e arshëm. Duhet bërë më shumë për të përmirësuar kushtet e përshtatshme për specet që janë banorë të liçenit tonë dhe përmes politikave cilësore, duhet të punohet më shumë për të mbrojtur liçenin, një herësh edhe peshkimin si pjesë të rëndësishme të tij.